të nderuar televizikues, dashur më kishin ne takuar për sinë misionin besimi i krishterë ortodoks. Në këtë mision bashkë me ju dua të flas për një temë shumë të rëndësishme. Do flasim për një nga misteret shumë të rëndësishme në kishën tonë ortodokse, për misterin e pendim rrëfimit. Ndoshta shumë për nesh e ka kryer këtë mister ose ka disa nga ata të krishterët e nuk e ka kryer asnjëherë. Madje ka dhe disa nga ata të krishterë që thonë që ky mister nuk është në kishën tonë ortodokse. Por kjo nuk është e vërtetë. Kjo është një nga misteret shumë të rëndësishme në kishën tonë ortodokse dhe një shenjtori quan mister më të madh se misteri i pagëzimit, sepse në misterin e pagëzimit ne na falim mëkatet që bëm edhe nga padia, kurse në misterin e pendim rrëfimit na falin mëkatet që bën pas pagëzimit, janë mëkatet që i bën me dije, me ndërgjegje. Por Perëndia në dashurinë e tij, në mirësinë e tij, për hir të gjakut të Krishtit, na ka dhënë këtë tjetër mister për ndjesën e mëkateve, pra misterin e pendim rrëfimit për të gjitha mëkatet që ne bëjmë mbas pagëzimit. Dhe shpeshherë neve na ndodh që jemi në një ambient komod, i kemi të gjitha të mirat rreth nesh, por ne ndjejmë agoni, kemi mendime të shumta që na mundojnë shpirtin, pra kemi një lloj mërzitje dhe ndonjëherë mendojmë se këto na vijnë nga mungesat që mund të kemi. Por, si që thashëm për para, kjo në ndodhë dhe ku i kemi të gjitha të mirat rreth nesh. Pse? Nuk është mungesat materiale, fizike, shoqërore, të cilat mund të japin këtë shqetësim të brëndshme, këtë mërzitje të brëndshme, këtë vrasje ndërgjegje të brëndshme, por janë mëkatet, të cilat ngrihen në sipërfaqe dhe ato na e prishin të gjithë gëzimin e jetës. Prandaj, që neve të rifitojmë gëzimin dhe paqen, duhet të qetësojmë ndërgjegjen. Prandaj është shumë e rëndësishme që qetësimi i ndërgjegjes të bëhet me anë të misterit të pendim rrëfimit. Mëkati që futet brenda shpirtit njerëzor e trazon shpirtin, e plagos shpirtin, e sëmur shpirtin. Dhe kështu shpirti nuk gjen paqe, nuk gjen qetësi. Dhe mbi njeriu vepron gjykimi i Perëndisë, sepse Perëndia është dashuri, është dhe drejtësi. Dhe që të largohemi gjykimit të drejtë të Perëndisë, ne patjetër duhet të kryejmë këtë mister, shprehje e dashurisë dhe ekonomisë së Perëndisë për ndjesën e mëkateve mbas pagëzimit, pra misterin e pendim rrëfimit. Dhe neve duhet ta kryejmë këtë mister sepse ky është një porosi e Perëndisë. Shikoni çfarë thot Zoti tek profeti Isaia: launi e boni të pastër, largoni liksin nga shpirti juaj. Dhe parenci Johan Pagëzori, kur e filloi misionin e vet, ai i ftonte njerëzit që të pendohen për mëkatet e tyre. Por dhe vet Zoti Jezu Krisht, kur u shfaq për shpëtimin e popullit Izraelit dhe gjithë njerëzimit, ai i ftoi njerëzit duke thënë pendoni se mbretëria e Perëndisë u afrua. Prandaj kemi nevojë për pendim, kemi nevojë për pendim dhe e kemi këtë nevojë shumë imediate, sepse të gjithë jemi njerëz mëkatar, pra të gjithë njerëzit kanë mëkate. Dhe edhe neve, si të krishterë, pavarësisht se jemi të pagëzuar, pavarësisht se besojmë në Krishtin, pavarësisht se ne shkojmë në kishë, por përsëri mëkatojmë. Është si puna atij njeriu sado që ai përpiqet ta mbajë pasur trupin e tij, kur ai do dalin në rrugë, këmbët e tij do të bëjnë pjesë, duart e tij do të bëjnë pjesë. Pra ka nevojë që të bëjë atë pastrimin e përditshëm. Kështu që edhe neve të krishterët, pavarësisht se kemi hequr dorë nga mëkatet e rënda, prapë kemi mëkatet e vogla. Dhe nuk do injorojmë mëkatet e vogla, sepse mëkatet e vogla janë si farat e mëkateve të mëdha. Prandaj kemi patjetër nevojë për rrëfim. Por ka dhe raste kur ata të krishterë largohen nga porositë e Krishtit dhe bëjnë mëkate të rënda, mëkate të vdekshme dhe si them ndahen nga Krishti. Patjetër ata kanë nevojë akoma më imediate për ta kryer këtë mister të pendim rrëfimi për të bashkuar bashkë përsëri bashkë me Krishtin dhe me kishën. Por disa të krishterë për të shmangur misterin të pendim rrëfimit, pra për ta kryer këtë mister përpara atit shpirtëror, thonë që unë shkoj dhe rrëfem përpara një ikone, i rrëfem drejt për drejt Perëndisë, nuk është nevoja të shkoj të rrëfen tek ati shpirtëror. Por çështja është kjo, kur ti shkon dhe i rrëfesh Perëndisë përpara një ikone, a të përgjigjet ikona? A
e diti që rëfimi yt është një rëfim i vërtet, çfarë këshille more mbasi rëfeve mëkatet e tua? Kjo i ngjan atij pacienti i cili ndjehet se është i smur, por nuk shkon tek mjeku, por merr atë fotografinë e mjekut dhe komunikon me mjekun me anë të fotografisë. Patjetër që fotografia e mjekut nuk do japi asnjë përgjigje dhe ai nuk do ta marrë as diagnozën as kurën. Kështu ndodh dhe me ata që pretendojnë se rrëfehen përpara i ikonës dhe nuk shkojnë tek ati shpirtëror. Kisha e ortodokse e pranon dhe rrëfimin përpara ikonës është ai rrëfim për mëkatet e lehta, mëkatet e përditshme, por përsëri kisha na ka lënë si një urdhëres që të gjithë besimtarët e krishterë ortodoks, pra të pagëzuar në kishën tonë ortodokse, duhet patjetër të rrëfen të paktën një herë në vit. Pra kemi nevojë të bëjmë të check-upin shpirtëror, pra të shikojmë një gjendjen tonë shpirtërore. Prandaj kemi nevojë patjetër të paktën një herë në vit të shkojmë tek ati rrëfyes. Por kjo nuk është standard, ne duhet shkojmë sa më shpesh dhe këtë do ta sqarojmë edhe më poshtë. Pra duhet të rrëfemi dhe duhet shkojmë tek ati shpirtëror të cilën e ka caktuar Zoti dhe kisha, sepse Zoti autoritetin për ndjesën e mëkateve ja la apostujve dhe apostujt ja lan kishës. Shikoni çfarë tha Zoti Jezu Krisht mbasi u ngjall së vdekur dhe u shfaq tek apostujt. Merrni shpirtin e shenjtë. Nëse u falni mëkatet do t'ju jenë falur. Nëse ju ambani do t'ju jenë mbajtur. Pra, shikoni çfarë na thotë shenjtë Jan Gojarti. Megjithse klerikët priftërinë banojnë këtu në tokë, Perëndia lejoi të administrojnë gjërat qellore dhe u dha pushtet të cilës as ëngjit, as kryeëngjit nuk e kanë, sepse u tha atyre, atë që do të lidhin në tokë, do të jetë lidhur në qiell, dhe atë që do të jetë zgjidhur në tokë, do të jetë zgjidhur edhe në qiell. Pra, apostujt me autoritetin e Krishtit, me hirin e Krishtit, nëpërmjet Shpirtit të Shenjtë, kishin të drejtë të falim mëkatet. Këtë të drejtë e kishte vetëm Krishti, që ja kishte dhënë Ati Perëndi, por Isu Krishti ja dha dhe apostujt. Apostujt ja lan kishës dhe kisha këtë hir ja jep disa priftërinjve me përvojë, të cilët quhen etër shpirtëror. Dhe këtë mister pra e kryen priftërinë të zgjedhur dhe atë çfarë ata vendosin në tokë e pranon Perëndia në qiell. Dhe prandaj është kaq e domosdoshme vajtja të kati shpirtëror dhe kryer mister pendimit rrëfimit për para atit shpirtëror. Por disa justifikohen dhe thonë që në ditë tona nuk ka priftërin të mirë pra e të shpirtëror të mirë, kështu që ne mbetemi parëfyrë. Nuk është e vërtet. Pa tjetër do të kishim nevoj të kishim një atë të shenjtë, një njëri i cili ishte vërtet që fliste dhe komunikonte drejt për drejt me Perëndinë. Por, të gjithë etit shpirtëror kanë këtë hirë nga Perëndia, që ata të dëgjojnë mëkatet e njerëzve dhe në përmjet tyre Perëndia të japi ndjesën e mëkateve. Dhe në momentin që neve shkojmë tek ati shpirtëror, ai është një instrument i Zotit, sepse duhet dim se ndjesën e mëkateve nuk na jep ati shpirtëror, por ndjesën e mëkateve na jep Perëndia. Shikoni çfarë thot ati shpirtëror mbasi mbaron rrëfimi. Hiri i shpirtit të tërshenë, johën pra, në përmjet pa denjësisime, të ka falur e të ka zgjidhur nga mëkatet e tua. Por, të dashur më Krishtin, neve duhet i kërkojmë etrit e mirë shpirtëror, edhe në qofë se nuk i kemi rreth nesh. Ashtu si neve, kur sëmuremi, kemi një sëmundje serioze për veten ose për të afërmin, pa tjetë duhet të gjemë një mjek të mirë, specialist, edhe kur vjen puna për mëkatet e shpirtit, për mëkatet e të sonë, që janë kanceri i shpirtit dhe e vdesin, jo vetëm shpirtin, por dhe trupin, dhe në hapin atë vdekjen e përjetshme, pa tjetër, ne duhet të gjejmë këta të shpirtëror, nuk i gjejmë rreth vete, duhet të shkojmë largë, të gjejmë, ashtu si gjejmë ata mjekët e mirë që kalojmë qytetin tonë, kalojmë vendin tonë, kalojmë kontinente për ta gjetur atë. Kështu që duhet të interesohemi ta gjejmë atë shpirtëror. Por, si thash, çdo atë rrëfyes, në qofë se ne shkojmë me përullësi dhe me pendim rrëfim të sinqert, a i është një instrument i Zotit dhe patjetër që Zotit do të na flasë dhe do të na këshiloj dhe do të na drejtoj në përmjet ati. Por, kur ne duhet të rrëfemi?
duhet të rrëfemi sa më shpesht jeshtë e mundur. Tham, pra, kisha ka urdhëruar një në vit, dhe kjo është zakonisht në kohën e kreshve të mëdha, por, sa më shpesh që ti të rrëfesh, aq më mirë është për ty. Dhe nuk duhet të mbasim kohë, nuk duhet themi do rrëfehem më vonë. Kjo është një strategji e të ligut i cili na përshpërit në veshët tona dhe sa që dikush na flet për rrëfimin na ngurtësohet zemra. Dhe edhe kur bindemi se rrëfimi është diçka e mirë, themi do rrëfehem më vonë. Por kush e di nga neve se sa vonë do jetë kjo dhe sa ne do të jetojmë? Pra, asnjë nga ne nuk ka bërë kontratë me vdekjen, asnjë nuk e di se sa do të jetojë. Kështu që Zoti thotë rini zgjuar dhe jeni gati se nuk e dini kur vjen i Zoti i shpisë. Pra, duhet të rrëfehemi sa herë që konstatojmë se kemi mëkat, sepse vonesa mund të jetë si them një dëm shumë i madh dhe ajo ditë që ne kemi menduar për të rrëfyer, ndoshta nuk vjen ndonjëherë, sepse neve e kemi vonuar dhe ditën e pendimit. Kështu që të dashur më Krishtin, duhet të shpejtojmë të rrëfemi. Dhe me rrëfimin ne nxjerrim nga ara e shpirtit tonë ato farat e mëkatit, të cilat në qoftë se ne do t'i lëmë, ato do të rriten. Pa tjetër, një pyll nuk është bërë pyll me njerë, ka filluar nga disa fara, nga disa shkure, pasaj ato e rritur, ja bërë pem, kështu është edhe me mëkatin. Në fillim mëkati është si fara, që fillon me një shikim, me një mendim, me një fjalë, me një gest, me një prekje. Dhe në qoftë se ne e lëm, ajo rritet, zhvillohet dhe pastaj bëhet një pemë e madhe, bëhet një pasion dhe shumë e vështirë pastaj të shpyllëzosh një vend ku ka pemë të rritura. Prandaj është shumë e vështirë që neve pastaj të shkojmë tek ati shpirtëror mbasi e kemi mbushur shpirtin me mëkate dhe i kemi lënë këto mëkate të zhvillojnë e të lëshojnë rrënjë në shpirtin tonë. Mos mendoni asnjëherë si na vjen shpeshherë se do të rrëfehem kur të plakem. Tani sa jam i ri do ta gëzoj jetën, por kur të plakem unë do të shkoj të rrëfehem. Përsëri unë e thash dhe e them. Asnjëri nga nesh nuk e di do të plaket apo jo. Dëshirojmë të plakemi, por vdesin edhe të ri. Vdesin në këtë çast të moshës tonë. Dhe prandaj neve nuk mund të bëjmë një program të jetës sonë. Nuk mund të themi kur të plakemi do rrëfehemi, sepse ndoshta nuk do plakemi asnjëherë. Por dhe diçka tjetër. Problemi është kur njeriu plaket e humbë shpeshherë edhe vetët dijen, i humbet fuqia, vullneti, pra atrofizohet trupi, por kjo dëmton edhe shpirtin. Kështu që nuk je shumë në gjendje të bësh një rrëfim të vërtet kur je i plakur. Prandaj sa je në gjendje dhe e ndjen mëkatin dhe e ndjen se duhet ta largosh mëkatin nga vetja, shko dhe rrëfeu. Por ka dhe diçka tjetër që na vjen si një tundim. Do të përpiqem të bëhemi mirë dhe pastaj do rrëfehem, që kështu kur shkoj tek ati shpirtëror të them gjëra të mira. Por sa miran do të ishte ai pacient i cili kur e shikonte vetën të smur, a i tha do të përpiqem të shërohem me vetën time dhe pastaj kur të shërohem do të shkoj të mjeku. Ka logikë, nuk ka logikë. Kështu nuk ka logikë edhe ai mëkatar që thotë që unë do bëj gjëra të mira dhe pastaj do shkojmë tek ati shpirtëror të rrëfem. Ne nuk shkojmë tek ati shpirtëror për të treguar gjërat e mira. Ne shkojmë tek ati shpirtëror për të rrëfyer mëkatet. Prandaj edhe diçka tjetër. Nuk duhet shkojmë tek ati shpirtëror në çastin e fundit, për shembull kur ka të kremtë të mëdha, Pashka, Krishtlindje, sepse atë ditë mbledhen shumë njerëz dhe rrëfimi mund të jetë i përcipt, i shpejt. Por duhet gjejmë një kohë të përshtatshme që është një kohë e favorshme për ne të rrëfehemi sa më mirë, sa më lirshëm, sa më them në mënyrë të vërtet, por dhe ati shpirtëror të ketë kohë që të merret me ne. Dhe dikush mund thotë sa herë duhet të rrëfehem. Çështja është se sa i ndjeshëm jetë ti me pastërtinë. Për shembull, disa njerëz lahen shpesh. Ta janë skimatar, janë njerëz që lahen. Kurse disa njerëz nuk kanë dëshirë të lahen. Kështu është edhe me pastërtinë e shpirtit. Ata që e ndjejnë pislikun e shpirtit dhe nuk e durojnë dot, shkojnë dhe rrëfehen sa më shpesh. Murgjit për shembull rrëfehen çdo ditë, por neve që bëjmë jetë laike, nuk kemi konditën të rrëfehemi çdo ditë, do ishte shumë e mirë kjo, por paktën të rrëfehemi sa më shpesh gjatë gjithë periudhës së vitit dhe sidomos ku kemi këto kreshmët ose këto të kremtet e mëdha. Dhe prandaj
duhet të rrëfemi sa më shpesh që të jetë e mundur. Dhe një pyetje, si të rrëfem? Neve të mjeku shkojmë, sa e që jemi të sëmur, dhe e para një njeri shkon rrëfet kur ai ndërgjegjësohet se është i sëmur me mëkatin. Dhe askush nuk mund thotë që nuk kam mëkate. Ai njeri që thotë nuk kam mëkate, ai bën gënjeshtar Perëndin, sepse Perëndia thotë të gjithë njerëzit mëkatojnë, dhe asnjë nuk ka pa mëkate. Dhe prandaj, kushdo që thotë që unë jam i pamëkatshëm, ai është në gjykim me Perëndin, sepse i thotë Perëndis që ti nuk thua të vërtetën. Por të gjithë kemi mëkate. S'ka njeri pa mëkate. I vetmi që ishte pa mëkate ishte vetëm Zoti Jezu Krisht. Të gjithë njerëzit mbi tokë kishin mëkate. Edhe gjithmonë e Virgjëresha, Zonja Shamari, nuk ishte mëkate personale, por kishte hijen e mëkatit storgjëshor. Ose Shën Johan Parenci e Pakzori, kishte mëkatin storgjëshor. Pra, edhe këta njerëz kaq të mëdhenjë, që bën një jetë angjëllore dhe të rroqin simpatinë e Perëndis, dhe këta kishin nevojë për ndjesën e mëkateve. Prandaj Krishti erdhi dhe u kryqëzua edhe për gjithmonë Virgjëreshën Zonjën Shamari, për Shën Johan Parenci Pakzor, për shenjtorë të tjerë të mëdhenjë. Pra, të gjithë kishin nevojë për flinë pajtuese të Jezu Krishtit. Sa më tepër ne njerëzit mëkatar kemi nevojë për ndjesën e mëkateve, që nuk vjen thjesht nga lutja jonë, nga falja jonë që i bëjmë Perëndis, nga sakrificat tona, vjen nga flijimi i birit të Perëndis, i qingjit të Perëndis që shpyrë mëkatet e botës. Si thotë Apostol Petro, nuk kemi blerë me argjend dhe me arë që prishet, po kemi blerë me gjakun e qingjit të Perëndis. Prandaj të dashur më Krishtin, mëkatet janë një gjë shumë serioze, që të na ndjen mëkatet, dhe ato mëkatet që ne mendojmë të leta, duhej të flijoj Zoti Krisht, duhet të derte gjakun Zoti Jesu Krisht. Prandaj, të gjithë neve kemi mëkate. Dhe unë do bëj një pyetësor, i cili na ndihmon neve, si mua që të parin që e bëj ndaj jush, por në fillim edhe ndaj vetes, se kemi apo jo mëkate. Është shumë e rëndësishme kjo. Për shembull, për të matur një mas ka një etalon, dhe nëpërmjet këtij etaloni ne matim dhe sa është e saktë masa. Kështu që për të matur edhe ndërgjegjen tonë ne kemi etalonin, kemi masën. Kush janë masa? Janë porositë e Krishtit. Këto porositë e Krishtit janë masa. Po këto porositë e Krishtit, këto pasaj kanë dhe nën porositë e tyre. Dhe shikoni tani ose dëgjoni se çfarë na ka porositur Zoti dhe a i mbajmë këto porosi apo i thyejmë këto porosi. Për shembull, le të shikojmë marrëdhënien tonë me Perëndin. A besojmë tek Perëndia? Mos ndoshta nga vërtësitë e jetës ne na ka pushtuar dëshpërimi dhe përshpëritim kundër Perëndisë që ai është i padrejtë me ne? Mos ndoshta besojmë në ëndrat, në supersticionet dhe drejtojmë dhe të tjerët duke besuar në këto? Mos jemi marrë ndonjë me magji, me spiritizëm? Mos kemi hapur biseda me heretikët dhe kemi pranuar mësimet e tyre? Mos do nga kemi shkuar në mbledhjet e tyre ose lexojmë librat e tyre heretik? Mos goja jonë ka thënë fjalë të paishme, sharje, mallkime, blasfemi? A kemi gënyer ose betuar ndonjëherë mëkot? A lutemi rregullisht në kishë? A shkojmë rregullisht të dielave në kishë ose ditë të kremteve? A bëjmë ditën e diel pushim, jo pushim për të fjetur gjumë, por pushim për të vajtur në kishë? A kreshmojmë? A i mbajmë rregullat që kanë caktuar kishën? Këto janë disa pyetje që ne i bëjmë në marrëdhënie me Perëndin. Dhe në bazë të këtyre pyetjeve ne bëjmë atë analizën. Bëjmë si them vetë ndërgjegjësimin e gjendjes tonë shpirtërore. Po le të shikojmë marrëdhënien tonë me të tjerët. A i dëgjojmë dhe i nderojmë prindrit? Po ashtu dhe prindrit shpirtërorë që janë klerikët, mësuesit tanë, më të mëdhenjtë se neve. A i ndihmojmë ata që kanë nevojë? A gjykojmë e marrim në përgoj priftërinjt? Ose bëjmë pjesëmarrës në biseda kur një priftë shahet ose përqeshet? Ose kleri kuptohet? Në qovë se jemi prinder, a përpiqemi të shmangim lindjen e fëmijëve, a kujdesemi për fëmijët tanë, jo vetëm për miqen e tyre materiale, por dhe për miqen e tyre shpirtërore, pra a i kemi pagëzuar, a i qojmë në kishë, a i katekizojmë, mos ndoshta a i shajmë dhe malkojmë fëmijët tanë, kur ata në mërzisim,
ose i pengojmë ata për të shkuar në kish, duke i thënë se mbetet në kish, u bëre si, si murgë, murgesh, etjera, etjera. Mërzitemi kur dëgjojmë që fëmijët tanë marrin vendime për të bërë klerik, ose murgë, ose murgesh. Mos ndoshta kryojmë episode dhe nxisim mos marrë veshje brenda familjes, burr, grua, nuse, vjerë, vjerë, nuse, kunata me kunatën, etjera, etjera, që janë të zakonshme, por nuk janë korrekte. Nëse je një punëdhënës, sidhesh mirë me varësit e tu, ose i shfrytëzon ata, nëse je punëtor dhe bashkëpunon me tjerët, je i ndërgjeshëm në punë, apo punën të tënde e bëjnë të tjerët, edhe tjera pyetje që ne mund t'i bëjmë vetes tonë dhe këtu marrim përgjigje. Jemi apo si jemi korrekt? Por shikojmë dhe marrëdhënien tonë me kishën. E thamë, a shkojmë rregullisht në kish, por dhe diçka tjetër, a ironizojmë ata që rrëfen dhe kungojnë rregullisht dhe në përgjithësi ata që jetojnë shpirtërisht, ndodh kjo, sepse në ka disa të krishterë që nga që nuk duan bëjnë jetë shpirtërore të rregullt, ata i vren ndërgjegjja. Por kur shikojnë të tjerë që ecin përpara dhe bëjnë jetë shpirtërore, ata nga që nuk duan të ecin përpara pengojnë dhe të tjerë, si themi vën strëkëmça. Dhe e bëjnë këtë duke përgojuar të tjerët. Edhe kur shikojnë njerëz që kungojnë, thonë, po mbeten këta duke kunguar, si kungojnë këta njerëz kështu, ose një dy mbeti duke u rrëfyer ky, ose një dy mbeti duke u lutur ky, etj, etj. Nëse zemrohemi dhe injetosemi dhe sillemi keq me të tjerët, ose nuk i falim të tjerët, mbajmë mëri, nëse nuk punojmë ndershëm dhe nxjerrim fitime të turshme ose në kurisë të tjerëve, mos kemi rënë në mëkate të rënda, pra fitojmë gjëra të cilat nuk janë të ndershme, ose me bigjoz, me gënjeshtra, ose falsifikime, etj, etj. Por, le të themi edhe për diçka tjetër. A ndjekim për shembull në media, sot ka televizion, ka internet, ka Facebook, ka celular, gjëra të cilat janë të pahishme, të pamoralshme, pra a mëkatojmë me sy, a me mendim dhe me veprime? Zoti e tha shumë qartë, nuk mjafton të shkosh me gruan e tjetrit ose me burrin e tjetrit, po nëse ti me syrin tënd shikon me lakmi gruan e tjetrit, ke bërë tradhi bashkëtorë në zemrën tënde, ke thyer kurorën. Kjo ndodh edhe kur je në rrugë dhe shikon gruan e burrin e tjetrit me dëshirë, ose edhe kur je në televizor. Pra shikon një personazh dhe ty të pëlqen dhe të rriqesh mbas atij dhe si them kurvron me mendjen tënde me atë person. Ky është mëkat. Thyen kurorën. Prandaj duhet keni kujdes edhe për ato që shikoni edhe në televizor. A të tundon moda, luksi, gjërat të shtrenjta, firmato, ku njerëzit nuk kanë bukë të hanë dhe ti mendon të blesh diçka firmato por të dukur. Pra bën shpenzime të tepërta dhe ke bërë mëkate trupore, pra kur vëri ose kur ushkelje. Dhe kur je i fejuar, dhe këtu do të flasim pak sepse ka një mosdije, pra disa njerëz edhe të krishterë, fatkesisht, mendojnë se fejesa është bashkëtesë. Jo, fejesa është njohje shoqërore ndaj një çifti. Dhe fejesa nuk është bashkëtesë. Bashkëtesa fillon në mbas kurorës, mbas martesës. Vetëm atëherë është i bekuar shtrati bashkëtor. Në të kundërtën, ku ne kemi një bashkëtesë e një çifti të fejuar, kjo bashkëtesë është mëkat, quhet kurvëri dhe është një injeksion i idealit që e ndan çiftin, e prish dashurinë, e ndan ata nga Krishti dhe nga njëri tjetri dhe nga kisha dhe nga misteret. Dhe ata të fejuar, të cilët janë dhe të pagëzuar, janë dhe pjesë e kishës, por bashkëjetojnë, ata nuk duhet kungohen pa kryer misterin e pendimit. Është një mëkat shumë i rëndë. Dhe ju them dhe prindërve, bëni kujdes për fëmijët tuaj, këshilloni djemt, këshilloni vajzat, mos i lejoni kur janë të fejuar të lirë të bëjnë çfarë duan. Nuk janë të martuar, janë thjesht duke njohur njëri tjetrin. Dhe sepse ndodh ajo që ata mund të bashkëjetojnë dhe pastaj dhe mund të ndahen dhe krijojnë dhe probleme të tjera, jo vetëm ndërmjet çifti, por edhe ndërmjet familjes, por ka raste që mund ketë një shtatzani të padëshiruar dhe pastaj djalli të fryn në vesh të kryesh një abort, e kështu kemi mëkate të tjera të rënda. Prandaj bëjmë kujdes. Fejesa është njohje, vetëm martesa është bashkëjetesë. Pra, një mëkat që kryhet para martesës quhet kurvëri,
edhe kur një qift është i fejuar, i dashuruar, i pranuar nga familja, është kurvëri, edhe kur ai është i martuar dhe e trajton njëri tjetrin quhet kuror shkelje. Në të dyja rastet ky është një mëkat i vdekshëm e ndan personin nga Krishti, nga kisha, nga kungata dhe nga komuniteti. Duhet patjetër ta kryej misionin e pendim rrëfimit. Pra, mbasi e kemi ekzaminuar veten, nëpërmjet pyetjeve që i bëjmë dhe duhet jemi të ndershëm me veten, është mirë të gjitha ato mëkate që ne i ndjejmë duhet të shkruajmë dhe pastaj të shkojmë tek ati rrëfyes, mbasi kemi lënë një ditë dhe kohë për të takuar dhe atje ti themi ato që kemi bërë. Ti themi ashtu si që kemi bërë. Kuptohet, këshillohet që mos i themi të zgjatura, mos i themi mëkatet duke me imtësi, por ti themi ashtu si që kemi bërë, me kë i kemi bërë, kur i kemi bërë dhe në qoftë se ati shpirtëror pasaj na pyet, ne do t'i japim edhe një sqarime akoma më tepër. Dhe duhet ta bëjmë këtë me sinqeritet. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse jemi jo thjesht përpara një njeriu, jemi përpara Perëndis. Perëndia i ka parë mëkatet tona, kudo që i kemi bërë ne, në rrugë, në shtëpi, në pyll, në errësirë, në dritë, kudo që ti kemi bërë. Por Perëndia kërkon që ti rrëfej mëkatet tona përpara një njeriu. Pse përpara një njeriu? Sepse Zoti do të na shiron nga egoizmi dhe do nëpërmjet njeriut Zoti të na këshilloj. Dhe shikoni sa i dashur është Perëndia. Perëndia ndryshe nga gjykatësit toksor nuk i nxjerr mëkatet tona botërisht. Ndryshe bën gjykatësit toksor. Ju keni parë për shembull që bën një shkelje ligjore dikush edhe del tek lajmet. E marrin vesh të gjithë çfarë ka bërë ai. Kurse tek Perëndia nuk ndodh shumë. Perëndia nuk do ta denigroj njeriu. Perëndia kërkon ta mbrojë njeriu ashtu si prindi fëmijën e vet. Dhe ka dhënë këtë kusht. Shko rrëfe vetëm përpara një njeriu. Pra, do ta marrë vesh Perëndia që e di, dhe do ta marrë vesh një njeri, dhe askush tjetër. Por në qoftë se ne do t'i mbajmë të fsheta mëkatet tona, ne do bëjmë një gabim të madh, se këto mëkatet tona i di Perëndia dhe një ditë Perëndia do të na pyesi botërisht në gjyqin e madh, ku do jemi ne përballë Perëndisë dhe gjithë njerëzimit. Dhe atëherë Zoti do thotë poho mëkatet tuaja që nuk i ke rrëfyer. Dhe atëherë do turprohemi përpara gjithë njerëzimit. Prandaj është shumë në dobin ton, që ne t'i rrëfejmë mëkatet përpara Atit shpirtëror, i cili këto mëkatet tona ai i varros dhe nuk duhet t'ia thotë as kërkujt. Çfarë do trëshnie që ti bëjnë atij, ai nuk do t'ia thotë, ka një ligj, ka një detyrim shpirtëror si përpara Zotit, përpara kishës, që ai mëkatin duhet ta varros dhe ka ndodhur raste që dhe i kanë torturuar etë shpirtëror dhe ata nuk e kanë rrëfyer mëkatin dhe kanë vdekur si martir. Prandaj këtë duhet të bëjmë. Dhe duhet të shkojmë pra tek ati shpirtëror dhe t'i rrëfejmë, si thash, mëkatet me sinqeritet. Dhe ta dim sikur edhe një mëkat ne nuk e rrëfejmë me ndërgjegje, por e mbajmë, ne e kemi prishur gjithë rrëfimin. Sepse në qoftë se ne nuk rrëfejmë një mëkat që e dim që kemi bërë mëkat, po nga turpi, në një themi atit shpirtëror, dhe nga egoizmi kuptohet, sepse mendojmë se do na ulet respektin ndaj atij, atëherë ne kemi bërë një mëkat akoma të rëndë, sepse ne jemi tallur me Perëndin, ne jemi tallur me misterin. Kështu që gjendja e këtij personi bëhet më e rëndë. Prandaj duhet t'i themi mëkat ashtu siç e kemi bërë. Dhe nuk duhet të fillojmë nga gjërat e vogla, duhet të fillojmë nga gjërat e mëdha. Për shembull, kur dikush kërkon të pastrojë një shtëpi të madhe dhe ka brenda shumë erëndi. Nuk fillon duke hequr plurat, ai fillon nga orënditë e mëdha. Rregullon dollapet, rregullon karriket, rregullon divanet e diçka tjetër, i vendos ato, pastaj fillon e fshin, pastaj merr plurat. Kështu ndodh dhe me rrëfimin. Duhet të fillojmë nga gjërat e mëdha, pastaj nga gjërat e vogla. Dhe kështu rrëfimi do bëhet më i lehtë dhe të gjithë neve do bëjmë një rrëfim të mirë. Dhe s'do të kemi tur përparati shpirtëror. Ashtu si një pacient nuk ka turp përpara një mjeku, kur ai rrëfen plagën që mund ta ketë në një vend të turpshëm, por i detyruar për shkak të plagës, për shkak të dëmtimit të shëndetit, ai rrëfen veten e vet. Del lakuriq përpara mjekut. Të njëjtën gjë duhet ta bëjmë edhe përpara atit shpirtëror. Duhet dalim lakuriq në shpirtin tonë, në ndërgjegjen tonë, ti themi atit shpirtëror ato që i kemi bërë, sepse ja tregojmë Perëndis.
Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse jo vetëm ne bëjmë një rrëfim të sinqert dhe marim djesën e mëkateve, por mbi të gjitha ne marim këshillën që na jep Ati Shpirtëror, sepse Ati Shpirtëror, siç e thash, është caktuar nga Perëndia që na japi dhe ilaçin, përshërimin e plagëve të mëkatit. Mëkati është si ajo goditja, si ajo plaga e trupit, që e dëmton trupit, por dhe mëkati, si thash, pra dëmton shpirtin. Dhe pavarësisht se ti mund ta heqësh diçka që e shpon trupin, por patjetër që ai vendi i plagës duhet shëruar dhe do kohë. Kështu edhe mëkati si një shigjet, pra, që e shpon shpirtin e i bë plagë shpirtit. Dhe ajo plaga, pra, ka nevojë për kurim, ka nevojë për pomada shpirtërore, si ta shpjegojmë më mirë për ta kuptuar, pra ka nevojë për këshillat e Ati Shpirtëror ose kanunin që na jep Ati Shpirtëror. Mund bëjmë disa lutje më tepër, disa metani më shumë, disa veprime bamirësie, që kështu pra të shërohet sa më shpejt plaga e mëkatit. Prandaj është shumë e nevojshme rrëfimi i sinqertë. Dhe mbasi i tham të gjitha, siç thash, duhet të dëgjojmë atë që na jep Ati Shpirtëror. Është shumë e rëndësishme të dëgjojmë atë çfarë na thot. Shën Serafimi Sarovi thoshte që fjala e parë që thot Ati Shpirtëror është nga Zoti. Pra, kur ne rrëfim mëkatet, dëgjoni fjalën e parë që thot Ati Shpirtëror. Atë këshillë që thot Ati Shpirtëror për të parë, ajo është nga Zoti. Në qoftë se ne pastaj justifikohemi, atëherë thot fjala nuk është me e Zotit, është fjala ime. Pra, çështja është, ne nuk do të shkojmë të mbushim mendin Ati Shpirtëror për të justifikuar mëkatet tona, për të dalë sa më korrekt me Atin Shpirtëror. Nuk ka logjikë kjo, sepse ne shkojmë si pacientët e mjeku. Kur shkojmë pacientit e mjeku, nuk kërkon të justifikojë sëmundjen, sepse atëherë edhe mjeku nuk do t'i japi diagnozën, edhe sëmundja nuk dëshirohet. Ne duam diagnozën dhe duam shërimin. Prandaj dëgjojmë atë çfarë na thot Ati Shpirtëror dhe mos ndikojmë në këshillimin e tij, por dhe duhet ta zbatojmë atë që thot ai, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Ati Shpirtëror na vendos dhe sa herë duhet kungohemi. Është shumë e rëndësishme kjo. Ka disa njerëz që kungohen shpesh, mirë bëjnë, por në qoftë se ata kungohen pa këshillën e Ati Shpirtëror, bëjnë një gabim. Edhe sikur mos kenë mëkate të rënda, pra bëjnë një gabim. Duhet Ati Shpirtëror, i cili, si them, diagnostikon gjendjen tonë shpirtërore dhe ai na jep bekimin sa herë duhet të kungohemi. Prandaj mos u kungoni pa lejen e Atit Shpirtëror. Dhe dikush e merr lejen nga Ati Shpirtëror nëse shkon dhe rrëfehet. Dhe çfarë duhet bëjmë mbas rrëfimit? Është shumë e rëndësishme. Mbas rrëfimit patjetër që duhet të falenderojmë Perëndin për këtë bamirësi të madhe, për këtë ndjesë mëkateve kaq lehtë, kaq shpejt. Por kemi dhe përgjegjësi. Pra, duhet të kujdesemi që mos të rrëzohemi përsëri, mos të ndotemi përsëri. Ashtu si kur dikush lahet, vishet me rrobat pastra, ai nuk futet më njëherë në lutë, por patjetër që përpiqet të mbaj pastra rrobat e tij dhe trupin e tij. Kështu edhe neve, mbasi kemi kryer rrëfimin dhe kemi pastruar gjithë qenien tonë, mendje, shpirt dhe trup, duhet ta mbajmë pastër veten, duhet t'i shmangemi mëkatet. Nuk duhet të shkojmë atje ku kryet mëkati ose kur kemi vajtur më parë. Pra duhet të shmangim vendet ku kryet mëkati, njerëzit me të cilën mund të mëkatojmë, situatat, ato që shikojmë, ato që dëgjojmë, dhe kështu pra duhet bëjmë kujdes që mos të rrëzohemi përsëri. Patjetër që mund të rrëzohemi dhe kjo nuk duhet na çojë në dëshpërim, por ne duhet ngrihemi prap dhe prap duhet shkojmë të rrëfemi. Prandaj rrëfimi është i vazhdueshëm dhe është deri në fund të jetës. Nuk është si misteri i pagëzimit që e kryve një herë për ndjesën e mëkate, por është një mister që kryhet vazhdimisht, sepse vazhdimisht kemi nevojë për ndjesën e mëkateve mbas pagëzimit. Dhe duhet bëjmë luftën e mirë, duhet përpiqemi. Pra gjërat nuk janë të lehta, pra duhet përpjekje. Kështu edhe pastërtia shpirtërore do përpjekje për ta mbajtur veten të pastër, sepse djalli do përpiqet me gjitha mënyrat na i bëj pis atë pastërtinë e shpirtit, na i njollosi me mëkate. Kështu që ne duhet të tregohemi heroik, duhet marrim vendime që ta disë dhe vdes, unë mëkat nuk do kryej më. Do t'i shmangem mëkatit, siç i shmangem gjarprit. Dhe kështu pra do bëjmë atë përpjekjen tonë dhe Perëndia, duke parë dëshirën tonë të mirë, do na japi fuqi dhe neve nuk do të mëkatojmë, nuk do të rrëzohemi dhe Zoti do të na kurorëzojë
në ditën e gjykimit me kurorë martiri, sepse ne martirizuam dërgjigjen tonë, veten tonë, dëshirat tona për mos mëkatuar, për mos hidhëruar Perëndin. Dhe duhet patjetër që ta fuqizojmë, ta furnizojmë veten me hirin e Perëndis. Pra, jo vetëm duhet lutemi, duhet lexojmë fjalën e Perëndis, duhet të kishërohemi, duhet shkojmë në kisht, marrim pjesë në liturgjinë hynore, në të krendet të shenjta dhe të kuhojmë sa më shpesh me trupin dhe me gjakun e Krishtit. Por, e përsëris, mbasi kemi marrë bekimin nga ati shpirtëror. E fundi që mund themi, ajo që duhet na nxisin ne për të kryer misionin e pendimit rrëfimit nuk është thjesht frika e ndëshkimit, dënimi i ferrit. Kjo duhet të jetë fillestare, por nuk duhet të qëndrojmë këtu. Ajo që duhet na nxisin ne për të kryer misionin e pendimit rrëfimit është se kemi fyer dashurinë e Perëndis. Perëndia na do më shumë se ati dhe nëna jonë, si shtohet atje, dhe si kur nëna jote të braktisi, unë nuk do të braktis. Sa që ne mëkatojmë, ne plagosim zemrën e Krishtit, fyem dashurinë e tij, dashurinë e atit, dashurinë e shpirtit të shenjtë, dashurinë e Perëndis triadik, plagosim zemrën e Zonjës Shëmërie, fyem dashurinë e saj, hidhërojmë dhe fyem dashurinë e ëngjëve shenjtorëve, po hidhërojmë dhe fyem dashurinë e të afërm, po dëmtojmë dhe krijesën, sepse mëkati nuk është mëkati ynë vetëm, por ky mëkat transmetohet edhe te tjerë, transmetohet edhe te krijesa. I dhuron qiellin, molet, tokën. Prandaj dhe pendim rrëfimi ynë, restaurimi ynë, nuk është thjesht vetëm paqësi me Perëndin, por me ëngjët, me shenjtorët, me njerëzit, me krijesën, me gjithë universin. Prandaj këto janë gjëra shumë serioze të dashur me Krishtin. Dhe neve duhet na shtyn në rrëfim siç thash, dashuria për Perëndin. E kemi hidhruar dhe fyer dashurinë e Zotit. Ashtu si djali plankprishës u kthye tek ati i vet me pendim, me përulësi, dhe duke i thënë at nuk jam i denjtë të quhem biri yt, po pranojmë që si nga shërbëtorët e tu, dhe ati e pranoi me të shpejtë pendimin dhe rrëfimin e djalit vet dhe e vendosi përsëri në gjendje ku ishte, kështu vepron dhe Perëndia. Sa herë që ne kthehemi si djali i plankprishës, ai na përqafon, na puth, na pastron, na ndriçon, na shenjtëron dhe na vendos përsëri në ndenjë që kishim përpara si bijë të Perëndis, si trashëgimtar të mbretërisë së Perëndis. Do ta mbyll këtë fjalë me një histori. Ishte një djalë i ri i cili kishte mëkatuar dhe ishte penduar për mëkatet e tij, sepse thoshte me mëkatet që un kam bërë, un do të shkoj në ferr. U largua nga njerëzit, u mbyll në një vend, filloi të lutej, të qante, të kërkonte mëshirë Zotit, dhe ti thoshte Zot, më fal, më fal, më fal. Shumë i madh ishte pendimi i këtij djaloshi dhe rrëfimi i tij ishte i sinqertë dhe lutjet e tij ishin të shumta. Dhe Zoti Krishti i shfaqet dhe i thot: "Çfarë ke, o djalë, që hidhërohesh kaj shumë, qanë kaj shumë, lutesh kaj shumë. Thot, kam bërë mëkatet, shumë dhe i thot, këtë djalë, dhe unë meritoj ferin, por ti mund të më falesh, mund më shpëtosh." Atëre Zoti e bekoj dhe i tha, ti kam falur mëkatet, mos qaj më dhe. Dhe Zoti u largua, por këtë djalë nuk pëshoj së qari, së luturi, së kërkuari ndjes. Dhe këte dy fishoj. Atëre Zoti përsëri i shfaqet dhe i thot, përse qanë akoma, unë t'i fala mëkatet. Edhe ky djalosh i tha, unë qaj thot se kam fyer dashurinë tënde. Pra, të dashur më Krishtin, këtu duhet të qëndrojmë. Mëkatet tona fyen dashurinë e Perëndis. Kjo duhet na shtyn neve të kryejmë sa më shpejt misterin e pendim rrëfimit, që ta gëzojmë dashurinë e Perëndis me pendimin dhe rrëfimin ton të sinqert. Amin. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, por takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.